Urdhri Ekzekutiv i Presidentit Biden kërkon veprim kolektiv, gjë që është tema e forumit sotëm. Dhe dëshoj të them, ambasador Del Monaco, që vlerësoj me të vërtet komentin tuaj, dhe do të kisha dashur që të kisha shprehur të njëjtin koment. Dhe ne presim me kënaqësi që të bashkëpunojmë me OSBE-n dhe me të gjithë shtetet anëtare dhe veçanërisht me Shqipërinë, meqense ndodhemi këtu për të zbatuar përgjegjësitë tona për të bashkërenduar veprimet tona si së brendshmi ashtu edhe si jashtëmi për të arritur qëllimin tonë të përbashkët. Shqipëria është me të vërtetë një pikë kthese. Ajo është anëtare e NATO-s që nga viti 2009 përfundoi një kthesë të suksesshme si kryetare e zyrës OSBE-s në vitin 2020. Ju sapo fituat një vend në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për 2022-2023 dhe Shqipëria është në prag të hapjes formale të negociatave për antarësim në BE. Ky është momenti për Shqipërinë. Është momenti që Shqipëria, qeveria, shoqëria civile, media të tjerët të tregojnë udhëheqje në përpjekjen globale për të dhënë fund trafikimit të qenieve njerëzore.